dieta ushqimore sipas grupit të gjakut janë një nga regjimet ushqimore më në tendencë në këto vitet e fundit. Sipas dietologëve që i praktikojnë këto dieta, ju mbajnë me shëndet të plot dhe ju mbajnë larg zhvillimit të smundjeve të saktuara. Këto dieta bazohen pikërisht në faktin që një person me një grup të saktuar gjaku duhet të hajë dhe të evitojë ato ushqime që mbajnë ato të shëndetshëm. Por sa i njohin qytetarët tan lidhjen midis regjimit ushqimor dhe grupit të gjakut, le ta shohim. Keni dëgjuar për dietat ushqimore në bazë të grupit të gjakut tuaj? Kam dëgjuar, po unë s'kam lexuar që të shikoj. Po këtë informacion ku e ke marrë? Që e ke dëgjuar? Me shoqërinë. Po, kam dëgjuar. Nëpërmjet kujt e keni marrë informacion? Internet lart të poshtë. Keni dëgjuar për dietat ushqimore që lidhen me grupin e gjakut tuaj? Jo, nuk kemi marrë informacione. Jo, po. Kemi një gjumë, thon drejtën. Kam dëgjuar, po s'kam bërë fare. A besoni tek dietat ushqimore që bazohen në grupin e gjakut tuaj? Jo. Keni dëgjuar më përpara për këtë gjë? Më përpara ka qenë çdo gjë origjinale. Keni dëgjuar për dietat ushqimore në bazë të grupit të gjakut tuaj? Unë kam dëgjuar, po nuk se kemi marrë shumë me thonë drejtë. Ku e ke marrë informacion? Në përmjet një njeriu tim, që është në Itali, besa ime, më ka dërguar këto resetat. Besoni që duke mbajtur ju, duke ngrënë ato ushqime që grupi juaj i gjakut i do dhe i pranon, mund të mbajmë larg shumë smundje të rrezikshme? Po, nuk, sigurisht që mund t'i mbajmë larg. E besoj sepse kryesisht ato ushqime që këshillohen nga dieta të tilla janë ushqime të shëndetshme. Kështu që nuk ka asgjë të dëmshme të hash ushqime të shëndetshme. Vetë ke mbajtur? Jo. Ka edhe disa produkte për shembull që grupi im i gjakut i pranon dhe i absorbon mirë, po të njëjtat produkte grupi i gjakut nuk i pranon. Çfarë mendon ti për këtë? Nuk e besoj. Nuk e besoj. Nuk e besoj. Patjetër që po. Për shembull, po të hash rukola, sallatë jeshile, kastraveca, janë disa ushqime kështu me fjalë me bazë jo shtazore, por bimore, që ndikojnë në shëndetin e njeriu, patjetër që po. Unë për vete nuk i kam mbajtur. Thuhet dhe mendohet, nuk është vërtetuar ende, që në rast të se ti ha ato ushqime që grupi yt i gjakut i pranon, jo vetëm që mban, domethënë, trupin me linja të mira, por edhe mban larg shumë smundje. Sa i beson ti këtij fakt? Fare, po thuajse. Sigurisht që i besojm. Edhe i besoj. Kur shkoni nëpër supermarket për shembull, i lexoni etiketat mbi përbërësit? Po, po, i lexojm. Patjetër se kemi fëmijë të vegjël, kemi një pamesa, i lexojm ato. Nuk i kam lexuar, me thënë drejtën. Ato duhen parë se s'bën, sepse ato janë një ndër shkaktarët e smundjeve tona. Jeni për shembull aq të fiksuar sa që kur bëni blerje të lexoni etiketat tek produktet? Po, po. Jam, po patjetër se diskuton. I lexoni përbërësit mbi produktet ushqimore? Ka raste që po. Ka raste sepse normalisht ka ushqime që na bëjnë dëm, që e dim që na bëjnë dëm dhe normalisht e shikojmë. Ose shumicën e rasteve jo, se janë këto ushqimet e përditshme që konsumojmë, kështu që. Po kur shkoni në supermarket, i lexoni etiketat mbi produktet? Etiketa duhet, se shumë vet na ka ndodhur që janë të skaduara dhe vijnë mbi të skadencat, mbulojnë skadencat e tjera. Sigurisht. Sigurisht. I lexojmë si marr. I lexojmë, na herët i lexojmë, ndonjëherë edhe si lexojmë. Jeni të interesuar të dëgjoni më tepër për dietat ushqimore dhe ushqimet që ju bëjnë mirë në bazë të grupit të gjakut tuaj? Do ndiqni emisionin Hipokrati të shtunën në orën 18 në Top Channel? Po do ta shikojmë. Se jo. E ndjekim çdo të shtunën. Po mirë, e ndjek më shumë babi, po do ta ndjek edhe unë me dëshirë. Pse jo? Çdo gjë duhet të mësoj njeriu. Edhe pse jemi si ne, si brezi, edhe brezat e vjetër, po dëgjojmë se më përpara nuk shumë gjëra nuk kemi mësuar si në atë kohë. Mirëmbrëma të gjithëve, mirë se vini, siç e ndoqëm dhe nga materiali që në hyrje të emisionit, do ndalemi sot në pjesën e parë të këtij programi tek një temë që në fakt mendojmë se në vitet e fundit ka një interes goxha të shtuar. Dieta ushqimore bazuar tek grupet e gjakut. Kemi dëgjuar në fakt shumë që të flitet për të, shumë nutricionistë mande mendojnë që kjo dietë është zgjidhja e duhur për të qenë jo vetëm të shëndetshëm, por edhe për të parandaluar një sër sëmundjesh. Por sa efikase është kjo dietë? Për sa kohë duhet përdorur?
si funksionon ajo dhe si reagon sistemi imunitar dhe i metabolizmit i trupit ton. Janë një sër pyetjesh që do të përpiqemi të japim përgjigje. Do të kemi pas pak një lidhje Skype me një mjek të njohur italian, është mbase doktori më i famshëm italian për trajtimin e kësaj diete, doktor Piero Mozzi, i cili do të na shpjegojë gjithçka lidhur me këtë mënyrë të ushqyerit. Dhe në pjesën e dytë të programit do të ndalim në fakt tek një sëmundje që konsiderohet e shpesht për çdo mosh, gurët e veshkave. Duhet ta dini që statistikat thonë se 1 në 10 persona në botë vuajnë nga prania e gurëve në veshka. Si mund të parandalojmë formimin e këtyre gurëve dhe mbi të gjitha si mund t'i trajtojmë ato? Për gjitha këto do të flasim në pjesën e dytë, por shohim ku do të përqendrohemi sot. Le ta nisim me argumentin e parë të misionit të sotëm, pikërisht dieta ushqimore bazuar tek grupet e gjakut. Dikim fillimisht një material që na shpjegon fakt në mënyrë të detajuar dhe na jep informacion se çfarë parimesh bazohet pikërisht kjo dietë dhe se si funksionon ajo, dhe më pas rikthehemi për të nisur bisedën me doktorin italian, me doktor Mozzi. A ka rëndësi grupi ynë i gjakut për të ditur se çfarë ushqimesh duhet të konsumojmë? Prej më se 15 vitesh, disa nutricionistë dhe mjek janë partizan të idesë se ka shumë rëndësi të ushqehemi dhe të mbajmë një dietë ushqimore duke u bazuar në grupin ton të gjakut. Të ushqyerit sipas grupit të gjakut u ideua nga Peter Diadamo në fillim të viteve 90. Hipotezat e tij bindën shumë dhe libri i publikuar prej tij Të ushqehesh drejt sipas grupeve të gjakut ka një shitje prej rreth 7 milion kopjesh në të gjithë botën. Për këtë vepër, doktor Diadamo është zgjedhur më 1990-ën fizikanti i vitit. Po, ku konsiston teoria e doktor Diadamos dhe a ka baza shkencore kjo teori? Dieta sipas grupit të gjakut e ideuar nga doktor Peter Diadamo, siç u tham në fillim të këtij inserti, bazohet mbi teorinë që grupi i gjakut mund të vendos mbi raportin ushqime-metabolizëm. Në disa ushqime, ndodhen proteina të veçanta, të quajtura lektina, të cilat ndikojnë në mënyrë të ndryshme tek grupet e gjakut. Se cili prej nesh, sigurisht në lidhje me grupin e gjakut flasim, është intolerant ndaj lektineve të ndryshme. Më poshtë, po ju paraqesim disa ndryshime ndërmjet grupeve të gjakut dhe ushqimeve që duhet të përdornim ose jo. Grupi 0. Ky grup gjaku është më i predispozuar në konsumimin e ushqimeve me origjinë shtazore ose më thjesht me bazë mishi. Për këtë grup nuk këshillohen ushqimet me bazë qumshti, bulmeti, legumet, drithrat dhe nën produktet e tyre si buka, orizi, pasta, fasulet e të tjerë. Atyre u këshillohet që të bëjnë sa më shumë aktivitet fizik. Më dëgjuat, sa më shumë aktivitet fizik. Grupi A. Ky grup është i predispozuar të konsumojë sa më shumë ushqime bimore, midis të cilave fruta, drithra, pseudodrithra e legume. Gjithashtu, ky grup duhet të kufizojë përdorimin e ushqimeve me bazë shtazore, të qumshti, bulmeti. Grupi B. Këta individ të këtij grupi karakterizohen nga sistemi imunitar i fuqishëm dhe sistemi tretës shumë efikas. Ata do të ishin praktikisht sipas dietës në bazë të grupit të gjakut, të vetmit individ që do të konsumonin lehtësisht produktet me bazë qumshti. Pra bulmetrat, të vetmet ushqime që nuk janë të këshillueshme për të përdorur nga individët e këtij grupi gjaku, janë ato me bazë karbohidratesh të thjeshta dhe ushqimet e pasura me konservues. Grupi AB. Grupi i gjakut AB nga pikpamja ushqimore ndan përdorimin e dy grupeve të gjakut, A dhe B. Këta individ mund të përdorin në mënyrë të moderuar të gjitha ushqimet që përdorin grupet A dhe B, por patë i kaluar në përdorimin e ushqimeve me bazë qumshti. Por a ka bazë shkencore kjo teori e dietës sipas grupit të gjakut? Mbi këtë dietë nuk ka asnjë provë shkencore, sepse
Studimet mbi këtë çështje, le të themi që ende janë thuajse inekzistente dhe për më tepër, këto hipoteza nuk janë provuar asnjëherë. Kështu, Ahmed El Saemi i Universitetit Kanadez të Torontos vendosi të shihte më me vëmendje këtë argument me një studim që përfshiu rreth 1500 njerëz për të provuar nëse dieta sipas grupit të gjakut mund të ketë një bazë reale. Por nuk ishte e vërtetë. Sipas studuesit, është e vërtetë që ata të grupit A për shembull kishin parametra shëndetësor më të mira e po ashtu edhe ata të grupit AB. Por kjo vetëm për faktin se të parët kishin përdorur një dietë tepër vegetariane dhe të dytëve u ishte këshilluar konsumimi i vezëve dhe peshkut. Por kjo s'kishte lidhje me grupin e gjakut, por vetëm me ushqimet e konsumuara. Kjo shpjegon edhe pse disa njerëz tonë se ndihen mirë pasi janë ushqyer sipas grupit të gjakut. Dhe do të lidhemi tashmë nëpërmjet Skype me doktor Piero Moci, që siç u shpjegova në fakt edhe në hyrje të këtij emisioni, është një mjek italian mjaft i famshëm pikërisht për ndërtimin e dietës ushqimore bazuar tek grupet e gjakut të gjithë secilit prej nesh. Doktor Moci në fakt ja ka kushtuar të gjithë veprimtarinë e tij kërkimeve shkencore për mënyrën e duhur të ushqyerit dhe teoritë e tij ka përmbledhur madje në një libër të quajtur La dieta del dottor Moci, pra dieta e doktor Mocit, e cila është shitur në një rekord në Itali. Ne kemi kënaqësinë që sot ta kemi të ftuarin ton dhe do të mundohemi të sqarojmë disa koncepte lidhur me teoritë e tij për sa i përket kësaj diete, por edhe parandalimin edhe kurimin e një sër sëmundjesh. Buonasera. Mirëmbrëma doktor dhe faleminderit për këtë intervistë. Është kënaqësi që ju kemi në program. Si, buonasera, buonasera a tutti voi. Mirëmbrëma, mirëmbrëma të gjithëve. Mirëmbrëma të gjithë telespektatorëve të Shqipërisë. Faleminderit për mikpritjen. E nisim me pyetjet sepse në fakt kemi plot të tilla. Si mund të dim se kush është ushqimi i duhur për secilin prej nesh dhe cilat janë ushqimet e rrezikshme për shëndetin tonë? Insomma, le possibilità sicuramente sono diverse. Mundësit me siguri që janë të ndryshme. Nuk mendoj se mund të ketë një rrugë të vetme për të ditur se cilat janë ushqimet e përshtatshme për ne. Tashmë, unë merrem prej shumë vitesh me raportin mes grupit të gjakut, ushqimeve dhe sistemit imunitar. Dhe duhet të them se kam arritur dhe arrit të përftoj rezultate të vlefshme, por përgjigjen absolute nuk e ka askush në xhep. Asnjëherë, asnjë realitet, asnjë jashtëquajtur disiplinë, asnjë shkencë në kuadër të mjekësisë nuk e ka të vërtetën absolute. Por duhet u besojmë rezultateve sepse në fund të fundit të gjitha teoritë mund të jenë të vlefshme, të gjitha pa dallim. Nessuna cosiddetta disciplina, nessuna scienza nell'ambito della medicina ha la verità assoluta. E però bisogna sempre Nuk duhet të përjashtojmë ndonjë a priori. Duhen parë rezultatet, sepse në fund të fundit janë rezultatet ato që sankcionojnë nëse një teori është e vlefshme ose jo. Nëse ajo arrin rezultate të vlefshme, do të thotë se është diçka mbi të cilën mund të bazohemi për të parë zgjidhjen e problemeve të shëndetit. Se una teoria è valida oppure no. Se una teoria ottiene dei risultati validi, quella vuol dire che è una cosa su cui ci si può basare per vedere di risolvere problemi di salute. Io volevo chiederle quali sono A mund na thoni cilat sëmundje mund të kurojmë me dietën e duhur? Bazata sempre sul gruppo sanguigno. Beh, io ritengo che la dieta sia uno dei fattori fondamentali. Dieta është një prej faktorëve thelbësor për të mbajtur në gjendje të mirë shëndetësore, por edhe për të rikuperuar një gjendje të mirë shëndetësore. Sigurisht që nuk mund të mendohet se me një dietë të përshtatshme dikush, i cili pasi është ushqyer në mënyrë krejt të gabuar e ndoshta është përballur me sëmundje të rënda, e shumë të rënda, të arrijë të ristabilizojë gjithçka me një ushqim korrekt dhe të përshtatshëm. Sepse ndoshta ka sëmundje që është një gjë që ti marrësh dhe ti trajtosh kur sëmundja sapo ka filluar dhe një tjetër gjë është të ndërhysh kur sëmundja tashmë ka arritur në një fazë shumë të përparuar. Dhe kjo ka të bëjë sidomos me disa sëmundje degenerative si SLA, skleroza laterale amiotrofike apo disa forma tumorale. Prandaj aty duhet të ndërhyjet që në fillim e jo të pritet në ndonjë ndërhyrje që bën mrekulli nga ana e dietës, pa ndryshuar faktin se me anë të dietës, e këtë e them nga eksperjenca ime që tani kam arritur moshën 70 vjeçare,
dhe përsa i përket dietës së bazuar në grupin e gjakut, kam 20 vjet që merrem me të. Më parë jam marr gjithmonë me lidhjen ndërmjet ushqyerjes dhe sëmundjeve. Esperienza che ho io che oramai ho raggiunto i 70 anni. E per quanto riguarda la dieta in base al gruppo sanguigno sono già 20 anni che me ne occupo e prima invece mi sono sempre occupato di relazione tra alimentazione e malattie. Ecco, la mia storia. S'është kaq e rëndësishëm grupi i gjakut dhe si funksionon dieta pra bazuar te grupi i gjakut. A mund na jepni një shembull konkret? Ci spiega un po' meglio questa cosa. E lei cili është grupi juaj i gjakut? B positivo. B pozitiv, tani që jemi në stinën e verës, ju, personat e grupit të gjakut B, provoni të ushqeheni me domate, fruti tipik i verës, besoj që është në Shqipëri. Unë i përkas grupit 0, ju provoni të fusni në dietë domatet dhe pastaj ato që ju tregon sistemi juaj imunitar. Cilat janë reakcionet që mund të keni? Nga stomaku juaj, por edhe në nivelin e gojës e më pas ndoshta edhe nga artikulacionet tuaja. Della bocca e poi magari anche dalle sue articolazioni. Tipo una persona di gruppo B mangia il pomodoro. Një person i grupit B, nëse ha domate, një gjë është të hash ndonjëherë dhe tjetër gjë nëse ha vazhdimisht. Një person i grupit 0 në përgjithësi shkon më mirë. E kundërta ndodh me patatet. Një person i grupit B i përdor patatet dhe mund të jetë shumë mirë. Me përjashtim të rasteve kur ka probleme diabeti, sepse patatet e rrisin shumë glicemin. Një person i grupit 0 si puna ime, nëse ha patate, i fryet barku. Una persona di gruppo 0, come sottoscritto, se mangio le patate, la pancia mi si gonfia. Ho capito. Perciò possiamo dire che la pra mund të themi që formimi ynë gjenetik, që është edhe unik për secilin prej nesh, përcakton në një farë mënyre marrëdhënien me produktet që konsumojmë, apo jo? Certo. Noi non siamo programmati per introdurre di tutto. Sigurisht, ne nuk jemi të programuar për të ngrënë gjithçka të mundshme. Në vitet 50, 60, 70 doli në pa historia e kilokalorive, por jo çështja e sistemeve imunitare, sepse çdo qenie njerëzore ka një sistem imunitar. Dhe është sistemi imunitar ai që përcakton, që vendos nëse një ushqim është i përshtatshëm ose jo. Che stabilisce se un alimento è adatto oppure no. Ho capito. Dato per dire lei gruppo B mangia. Për shembull, ju që jeni e grupit B, nëse hani patatet mund të ndjeheni shumë mirë, ndërsa nëse hani kungullin mund të keni probleme me një herë dhe stomaku proteston. Nuk jemi edukuar që në fëmijëri, që do të ishte diçka shumë e vlefshme edhe me vend, dhe kur të rritemi do të bëhej edhe më e rëndësishme. Pra nuk jemi edukuar që të kuptojmë, që të përpiqemi të perceptojmë se cilat janë sinjalet që na dërgon organizmi ynë në formën e mykut në gojë. Në rrugët e poshtme të frymarrjes, në rrugët e sipërme të frymarrjes, katari, të kruarat, skuqjet e fytyrës, djegjet e syve, djersa. Këto janë të gjitha sinjale me të cilat jemi të pajisur dhe për organizmin ton janë si drita e kroskotit të një makine që ndizen dhe fiken në atë makinë të caktuar. E che il nostro organismo come se fosse le luci sul cruscotto di una macchina si accendono o si spengono a seconda dei problemi che ci sono in quel veicolo particolare. Va bene, quando in cila është lidhja mes grupit të gjakut dhe COVID-19? Con il COVID-19. Beh, adesso sta venendo fuori alla grande e ne sono contentissimo. Tani po rezulton krejt e qartë dhe jam shumë i lumtur sepse kisha shumë kohë që e prisja. U pa që personat e grupit të gjakut 0 janë ata që reagojnë më mirë dhe madje duket se janë edhe më të mbrojturit, kashi vetë prekjes nga virusi, pa marrë në konsiderat zhvillimin e sëmundjeve të tjera. Përpos kësaj edhe pasi janë prekur nga virusi, u pa se personat e grupit të gjakut 0 janë ata që reagojnë më mirë dhe ka një sistem imunitar më të fort dhe më të fuqishëm. Por mungon edhe një pjesë tjetër. Në fakt, unë jam përpjekur të lidhem me kërkuesit, sidomos me ata të Italisë, poliklinikës. Për të thënë se në vetë vete, kërkimi që bazohet vetëm në grupin e gjakut, nuk mund të çojë në diçka shumë të vlefshme dhe përfundimtare. Duhet i shtohen edhe aspekti ushqimor. Atëherë, nga kombinimi i grupit të gjakut me faktorin ushqimor, mund të arrijen rezultate me të vërtet shumë të vlefshme. Mendoj se nëse do të ishte ndjekur që në fillim kjo ide, kjo mundësi që unë e kisha evidentuar tashmë që kur ishin në fund të shkurtit, me siguri dëmet, natyrisht që Shqipëria ja hodhi më së miri,
dhe duhet të kërkohen edhe atje vendet që kanë pasur më shumë të prekur. Por nëse do të kishin ndjekur lidhjen mes grupit të gjakut dhe ushqyerjes, çmoj se do të kishte pasur patjetër më pak telashe. La relazione gruppo sanguigno e alimentazione ritengo che ci sarebbero stati decisamente meno guai. E ndërpresim për pak çaste këtë bisedë dhe këtë intervistë me doktor Mocin dhe do të shohim një insert, një material lidhur me përse përket lidhjes mes koronavirus dhe grupet e gjakut. Dhe më pas rikthehemi në studio për të vazhduar me doktorin. Si një gjë e panjohur, me të cilën edhe vetë studiuesit ishin të papërgatitur në fillim të pandemisë së koronavirusit të ri, COVID-19, i lidhën ngushtë simptomat e këtij virusi me duan pirësit, moshën dhe personat që kishin të zhvilluara sëmundje të tjera shoqëruese. Por, hulumtimet e fundit nga studues gjerman dhe norvegjez, pas krahasimit të ADN-s dhe të grupeve të ndryshme të gjakut të pacientëve të infektuar me COVID, kanë konstatuar se grupi i gjakut luan një rol të rëndësishëm në rrjedhjen e infeksionit nga COVID-19. E cila pritet të ndikojë edhe në zhvillimin e terapive të ndryshme me ilaçe. Studuesit analizuan të dhënat e 1610 të infektuarve në vatrat më të mëdha të infeksionit, Itali dhe Spanjë, ku virusi pati pasoja të ashpra, dhe dolën në përfundimin se personat me grup gjaku A, A pozitiv, A negativ dhe AB pozitiv, AB negativ, ishin më të riskuar për të pasur një përkeqësim të simptomave dhe nevojë për frymarrje të drejtuar nëse infektoheshin me koronavirus. Një studim i ngjashëm është kryer edhe në Kinë. Kërkimet e udhëhequra nga Wang Jingwan në Universitetin e Wuhanit pan grupet e gjakut të më shumë se 2000 të infektuarve në Wuhan dhe Shenzhen. Të dhënat u krahasuan me personat e shëndetshëm, u zbulua se ata që janë të grupit A kanë përqindje më të madhe të infektimit dhe simptoma më të rënda. Në Wuhan, aty ku edhe infeksioni ishte vatër në Kinë, nga 206 pacientë të prekur, 84 prej tyre kishin grupin e gjakut A. E kundërta rezultoi në studim për personat me grup gjaku 0. Flasim për 0 negativ dhe 0 pozitiv. Në të dy studimet e mësipërme, studiuesit dolën në përfundimin se ata persona të cilët kanë grupin e gjakut 0 janë më të qëndrueshëm ndaj COVID-19. Edhe personat me grup gjaku 0 nuk kanë imunitet ndaj infektimit me koronavirus. Por, në ndryshim nga grupi A dhe B, ata janë më pak të rrezikuar për të zhvilluar simptoma të rënda të sëmundjes. A duhet të friksohen njerëzit me grupin e gjakut A? Sakthi Vajapuri, ekspert pranë Universitetit të Reading në Mbretërinë e Bashkuar, shpjegon se njerëzit që kanë grupin e gjakut A nuk duhet të friksohen nga gjetjet e para të studimeve. Të dhënat për arritjen e kësaj hipoteze janë të pamjaftueshme për të pretenduar me gojën plot se ka një lidhje të fortë mes grupit të gjakut dhe gjasave për të sëmur nga COVID-19, thot ai. Për arritjen e këtij konkluzioni, duhet të analizohen shumë parametra, ndaj këto gjetje kanë argumenta që nuk mbështeten nga komuniteti shkencor, shtoi Vajapuri. Grupet e gjakut B dhe AB nuk janë aq të përhapur, prandaj nuk zënë vend të mjaftueshëm në studimin mbi COVID-19 dhe rolin e grupeve të gjakut. Megjithatë, mos harroni se grupi i gjakut nuk jep mbrojtje. Ato që japin garanci janë distancimi shoqëror dhe përdorimi i maskave. Dhe u rikthyem në studio pas këtij materiali, do të vazhdojmë fakt të flasim me doktor Mocin pikrisht për argumentin e parë të misionit, pra dieta ushqimore sipas grupeve të gjakut dhe ta pyesim në fakt se çfarë këshillon ai për të rritur imunitetin, pra çfarë lloj ushqimesh për të rritur imunitetin dhe për të luftuar në fakt COVID-19-ën. Doktore, kontinuojmë la intervistën. Doktor, vazhdojmë me intervistën. Cilat ushqime këshilloni ju për të rritur imunitetin dhe për të luftuar koronavirus? COVID-19. Si. Perché la questione del Covid-19, il problema non è il contagio. Shiko, ndërkohë duhet parë tek popujt që kanë pasur më pak dëme, më pak telashe. Por edhe Shqipëria është një shembull i tillë. Pasi në Shqipëri, nëse nuk gaboj, janë rreth 3 milion banor.
Sepse në rastin e COVID-19, problemi nuk është prekja prej tij, sepse përkundrazi, nëse prekja do të ishte shumë e përhapur, praktikisht brenda pak kohësh nuk do të kishte më hapësirë për virusin për të prekur persona të tjerë. Problemi është të përpiqemi të mos kemi sëmundje pas prekjes. Unë vazhdoj të jap shembullin e dy binarëve. Është sikur të kishim binarin e prekjes nga virusi që nuk është binari negativ në vetvete. Të jesh i prekur nuk do të thotë të jesh i sëmur, apo i sëmur rënd, apo të gjesh vdekjen. Por nga ana tjetër, kemi edhe binarin e sëmundjes që është binari mbi të cilin nuk duhet të ecim. Duhet të shkelim vetëm në binarin e prekjes nga virusi ose në asnjë lloj prekje. Duke hedhur vështrimin rreth planetit, vjet re se disa popuj kanë pasur shumë pak dëme. Në Shqipëri jeni treguar shumë të zotët, sepse të dhënat më duket se flasin për rreth 50 të vdekur, që në rreth 3 milion banor janë vërtet pak. Për të mos folur për vendet e lindjes, siç ishte për shembull rasti i Koreas së Jugut, ku në rreth 50-52 milion banor ka pasur rreth 280 të vdekur, dhe nuk është se kanë bërë mbylljen totale sikur se ndodhi në Itali. Pra, ju lumt koreanëve. Nëse shikojmë Koren, përpos zotësisë së tyre për të gjurmuar me aplikacione të prekurit, persona që kishin pasur kontakte me persona që kishin rezultuar pozitiv, duhet të themi se në Korenë e Jugut për shembull nuk han glutenin, nuk han bukë dhe makarona, sepse popujt e lindjes han orizin. Qumshtin, kosin dhe djathin e han pak ose as pak, pasi ata kanë qenë gjithmonë konsumator të sojës dhe të dritërave të saj. Decisamente poco o niente, perché loro sono sempre stati consumatori di soie derivati della soia. Ma credo che la mossa vincente, ciò che ha fatto Ajo që e ka bërë fitues sistemin imunitar të popullit korean, ishte fakti se në Korenë e Jugut nuk hahen frutat. Mbi të gjitha, nuk hahen disa fruta të caktuara si portokallet, mandarinat, nga që kushtojnë shumë para. Kështu që frutat, të cilat nuk janë aq të vlefshme sa propagandohet, la frutta che non è così valida come viene propagandato. La frutta ha un guaio, che contiene uno zucchero. Frutat kanë një problem, përmbajnë sheqer, fruktozën, dhe fruktoza nuk është një lëndë kaq e vlefshme sa thuhet. Mjafton të mendoni se në Itali është bërë një kërkim në Spitalin Bambino Gesù të Romës në vitet 2015-2016, ku evidentohet efekti toksik në mëlçinë e fëmijëve nga ana e fruktozës. Pra, nëse duhet të vendosim, besoj se mes ushqimeve që duhen shmangur, dhe sidomos gjatë periudhës së dimrit, janë frutat, sepse në dimër frutat nuk janë një ushqim i përshtatshëm për stinën, ndërsa tani që po vjen nxehti, shihet që kanë ardhur luleshtrydhet, qershit, pjeshkat, kumbullat, kajsit, edhe në Shqipëri do të keni shumë fruta si këto. Mentre adesso che comincia ad esserci caldo, si è già visto che sono arrivate le fragole, le ciliegie, adesso le pesche, le prugne, le albicocche, anche in Albania ci avrete tante di questa frutta. Quindi se la frutta cresce spontaneamente. Pra, nëse fruti rritet spontanisht gjatë sezonit të ngrohtë, do të thotë se është vera stina ku duhen përdorur frutat, sepse përndryshe rrezikohet dobësimi i sistemit imunitar. Dhe koronavirusi godet fort personat me sisteme imunitare të dobta. Është sikur t'i bënte një provim mature sistemit imunitar të individëve. Un esame di maturità al sistema immunitario degli individui. Interesante il vostro punto di vista, ma come spiegate interessante këndvështrimi juaj? Por çfarë mendoni për faktin që ka fruta si portokalli, për shembull, që ka sasi të mëdha vitamine C dhe shumë ekspert thonë se ndihmon pra vitamina C për të luftuar COVID-19-ën? Certo, ma è che si sono sbagliati. Su quale vitamina C scegliere? Sigurisht, por janë gabuar në cilën vitaminë C duhet të zgjedhim, pasi portokajt mes të gjithë ushqimeve, lëndëve që duhet të përmbajnë vitaminë C, janë ndër ato që përmbajnë pak ose shumë pak. Sepse të gjithë popujt e planetit, sidomos ata që janë të ekspozuar ndaj temperaturave më ekstreme në veri të planetit apo në polin e jugut, nuk janë ushqyer kur me vitaminën C të portokajve, por hanin mishin e duhur të përshtatshëm për klimën e tyre, për ambientin e tyre, peshkun e duhur dhe mbi të gjitha hanin perimet që përmbajnë shumë vitaminë C, si frutat e pyllit dhe lakrat, brokolit e ndoshta edhe në formën e perimeve të fermentuara. E soprattutto le verze, i broccoli e magari anche sotto forma delle verdure fermentate. La caratteristica ad esempio della Corea del Sud è di non mangiare. Për shembull, një karakteristikë e Koreas së Jugut është se nuk han frutat, por nga ana tjetër han shumë perime të fermentuara që përmbajnë shumë vitaminë C. Lakrat, që mendoj se edhe atje në Shqipëri njihni shumë mirë dhe populli shqiptar i njeh shumë mirë, e ndoshta i gatuani dhe si të gjithë popujt e lindjes, të fermentuara turshi për t'u ngrënë më pas gjatë stinës së dimrit.
Pra, lakra turshi përmban një sasi industriale të vitaminës C, por neve këtu nuk na thuhet që të ham lakra turshi, sepse përmbajnë 3 herë më shumë vitaminë C se portokalli. Në të kundërt na thon, pini lëng portokalli, pini lëng portokalli. Dhe ndoshta jo rastësisht tani koronavirusi është si të themi dobësuar virulenca e tij dhe është përgjysmuar, apo edhe më shumë ndoshta sepse nuk po ushqehemi më me disa ushqime si portokalli, që ishin ato që dobësonin sistemin imunitar të njerëzve, sidomos këtu në Itali, sepse nëse do të shihnim jashtë supermarketeve, do të vinim re njerëzit që dilnin me karroca plot me portokalli dhe jo me lakra. Po të kishin dalë me lakra në vend të portokallëve, ndoshta gjërat do të kishin shkuar disi më mirë. Interesante. Se fossero uscite con le verze invece che le arance, probabilmente le cose sarebbero andate un po' meglio. Kalojmë tek një pyetje tjetër. Si kuroni sindromin metabolik, pra kolesterolin e lartë, mbi peshën dhe diabetin me anë të dietës ushqimore gjithmonë bazuar tek grupi i gjakut? Beh, certo, adesso sono patologie che si stanno diffondendo enormemente. Sigurisht që tani janë patologji që po përhapen së tepërmi. Ndoshta në Shqipëri besoj se popullsia rezidente, ajo që nuk kaplohet nga manit që kemi ne italianët për shembull, që duket sikur kemi një guzhinë të hatashme e të mrekullueshme, por që më pas jemi të prekur nga shumë prej këtyre sëmundjeve: diabeti, hipertensioni, obeziteti, kolesteroli i lartë, trigliceridet e larta. Atëherë, për sa i përket të ashtuquajturës sindroma metabolike, e cila përbëhet pikërisht nga tensioni i lartë, pesha e madhe trupore, kolesteroli i lartë dhe glicemia e lartë. Peso elevato, colesterolo alto e glicemia alta. I responsabili principali sono in genere. Përgjegjësit kryesor janë në përgjithësi brumrat, drithrat, sepse dikur njerëzit bënin shumë aktivitet fizik, e ndoshta edhe tani në fshatra apo në male, e në kodra në Shqipëri, njerëzit bën një jetë të thjeshtë, të qetë e në kontakt me punët e bujqësisë. Ajo që ndodhte diku deri në vitet 50-60 në Itali. Pas kësaj ju drejtuam një aktiviteti pune më sedentar dhe u dendëm më shumë prej këtyre ushqimeve: pica, focaccia, makarona me gjalp, dhe aty filloi të ngrihej glicemia, kolesteroli, sepse njerëzve u shtën se kur ke kolesterolin të lartë nuk duhet të hash vezë, por është fikse e kundërta. Sepse është e vërtet që vezët përmbajnë kolesterol, por kolesteroli kur futet në trupin e njeriu ndahet, reduktohet, nuk reduktohet më si kolesterol. Ndryshe ndodh me amidonin, karbohidratet, drithrat të cilat kur i ham zhvillojnë në fund sheqerin. Dhe ai sheqer, kur një person është i programuar në një mënyrë të caktuar, e transformon në kolesterol, me përjashtim të rasteve kur bën një aktivitet fizik intensiv dhe të vlefshëm, qoftë të punës së përditshme, qoftë aktivitete si vrapimi apo shëtitja me biçikletë, noti e gjëra të tilla. E atëherë arrim në këtë situatë ekstreme ku popujt perëndimor, që krenohen se kanë ekonomitë më të mira, shërbimet shëndetësore më të mira dhe nga ana tjetër rrezikojnë të kenë popullsi që janë më të goditura nga një seri patologjish, ku vendin e parë zën sidomos patologjitë që kanë të bëjnë me metabolizmin. E poi però rischiano di avere le popolazioni che sono più colpite da tutta una serie di patologie, in primis proprio e soprattutto le patologie che riguardano il metabolismo. Interesante. Un'ultima domanda, dottore. Një pyetje të fundit. Ju keni folur shpesh mbi dëmin që shkaktojnë gluteni dhe produktet me bazë bulmeti. Mund të na shpjegoni pse janë kaq të dëmshëm për shëndetin tonë? Allora, perché il glutine è praticamente contenuto in una serie di cereali. Atëherë, sepse gluteni praktikisht gjendet në disa prej dritrave që janë gruri, kamuti, elbi, tërshëra, thekra. Njerëzimi nuk i ka ngrënë në sasi të mëdha sepse nuk kishte në dispozicion mjete dhe pajisje e teknika bujqësore për t'i kultivuar ashtu siç janë kultivuar këto 50 vitet e fundit. C'è da dire poi che molte varietà di questi cereali sono stati modificate. Duhet thënë edhe se shumë varietete të këtyre dritrave janë modifikuar në mënyrë që të rritej sasia e glutenit, që zyrtarisht është proteina më fisnike brenda dritrave që përmbajnë, sepse janë ato që japin mundësinë më të madhe për të përpunuar. Një miell që përmban gluten është elastik, mbetet kompakt. Glutin, që vjen nga glu, që do të thotë ngjitës, sepse mbetet e ngjitur shumë mirë. Për shembull, është e vështirë të bëhet një picë me dritra si për shembull orizi, sepse ai lloj mielli nuk rri ngjitur, shkëputet, më përjashtim të rasteve kur i hedhin vezë.
pra, gluteni është hedhur në sasi industriale, duke filluar nga vitet 50. E quindi il glutine è stato messo in quantità industriale a partire dagli anni 50, sono stati arricchiti tanti alimenti con l'aggiunta di glutine. Quindi pastine glutinate, o voleva dire con l'aggiunta U pasuruan shumë ushqime me shtimin e glutenit, pra makarona të glutenuara, nënkupton makarona me gluten të shtuar, biskotat e glutenuara me gluten të shtuar. Ishte një markë e famshme në Itali ku paraqitej një fëmijë që ushqej me atë lloj biskote dhe praktikisht përmbante shumë më tepër gluten. Gluteni më pas u përfshi edhe në shumë lëndë të tjera e praktikisht ndodhet pothuajse gjithkund. Në lidhje me glutenin, duhet thënë se edhe njerëzit deri në vitet 50 arrinin që ta shkatronin glutenin me aktivitet fizik intensiv, që mendoj ka ndodhur edhe tek ju. Njerëzit zhvendoseshin në këmbë ose me biçikletë, edhe për të bërë kilometra të tërë, sikurse ka ndodhur gjithmonë edhe këtu në Itali. Por më pas, një fakt i tillë nuk ndodhi më. Proprio anche lì da voi la gente si sarà spostata a piedi in bicicletta anche per fare chilometri e chilometri, come è sempre successo anche qua in Italia. E poi invece questo fatto non è più avvenuto. E c'è da dire che le persone che erano molto sensibili al glutine, ad esempio, duhet thënë se persona që ishin shumë të ndjeshëm ndaj glutenit, si për shembull në fillim të shekullit të 20, shumë fëmijë vdisnin nga bronkopneumonia. E tani kjo nuk ndodh më, sepse u përdorën sulfamidikët, antibiotikët e një sër barnash të tjerë. Por nëse do të ishin studiuar, me shumë mundësi të gjitha këto vdekje të shkaktuara nga bronkopneumonia, tek fëmijët rridhin nga një intolerancë ndaj glutenit, që në vegjëli. Ndaj persona që ishin të ndjeshëm ndaj glutenit, eliminoheshin nga natyra, sikurse të kishte një seleksionim natyral. Kështu që ata që riprodhoheshin ishin personat më të shëndetshëm e më rezistentë. Riprodursi poi andavano le persone più robuste e più resistenti. Infatti poi dagli anni 50 non è più comparso questo fatto perché sono state messe a punto. Në fakt pas viteve 50 një gjë e tillë nuk shfaqet më, pasi u përdorën barna të caktuara, por ama filluan një sër patologjish që më parë nuk ekzistonin. Alergjitë respiratore që ndoshta edhe në Shqipëri kanë filluar të prekin brezat e rinj. Dhe praktikisht tani janë të shumë personat që preken nga patologji respiratore, do më thënë që sëmuren në aparatin e frymarrjes. Per quanto riguarda invece i latticini, c'è da dire questo, che l'umanità nella storia. Për sa i përket bulmetit, duhet thënë se në historinë e njerëzimit qumshti dhe nën produktet e tij janë përdorur gjithmonë në përqindje shumë të ulët. Maksimumi përdorej qumshti apo ndonjë nën produkt i tij i ndonjë gjitari si dhia apo delja, sepse për të ruajtur qumshtin nuk ekzistonin të gjitha ato mjete që u përdorën nga fundi i shekullit të 19 e në shekullin e 20, frigoriferët e gjëra si këto. Nuk ishin të gjitha këto teknika mbarshtimi që lejojnë si tani mbarshtimin e një numri të pamas bagëtish. Kështu që qumshti, nëse e mendoni mirë, sidomos ju gratë që keni dhuratën e madhe që të lindin një jetë, e dini se, ashtu si të gjithë femrat e gjitarve, prodhoni qumësht kur sillni në jetë krijesën tuaj. Kur sillni në jetë krijesën tuaj, gjinë tuaj, si pasojë e hormoneve, fillojnë të prodhojnë qumësht. Prandaj të gjithë gjitarët fillojnë të ushqejnë të vegjëlit me qumshtin e tyre. Pasi i vogli i gjitarit rritet dhe i dalin dhëmbët, reduktohet sasia e qumshtit që prodhohet nga nëna dhe kalohet në ngrënien e gjithë ushqimeve të tjera. Ndërsa njeriu, i vetmi ndërmjet 4500 specieve të gjitarëve, është i vetmi në planet që vazhdon të përdorë qumshtin e një gjitari tjetër. Por më parë bëhej një sasi e kufizuar, ndërsa tani në sasi shumë të mëdha. Përdoret shumë qumësht, shumë kos, shumë djath, e për më tepër laktoza shtohet gjithkund, madje edhe tek pothuajse të gjithë barnat. Dhe njeriu nuk është i programuar për të përdorur qumshtin e një gjitari tjetër. Viene usato tantissimo latte, tantissimo yogurt, tantissimi formaggi e poi il lattosio è messo dappertutto, addirittura in quasi tutti i farmaci. E l'uomo non è programmato per usare il latte di un altro mammifero. Il latte di ogni mammifero è specifico per quella specie, perché dentro ci sono i secili gjitar është specifik për atë lloj gjitari, sepse në të ndodhen të gjithë elementët imunitar dhe një sër hormonesh që janë specifik për secilin tip gjitari. E kështu me rritjen e përdorimit të qumshtit dhe nën produkteve të tij, nuk e di nëse është rastësi, por mund të bëhen hetime më të thelluara. Kemi gjithë ato gra që preken nga tumori i gjirit. Duhet parë nëse janë gra që pinë duhan, që pinë alkol, apo janë gra që konsumojnë çdo ditë qumësht dhe nën produktet të tij. E njëta gjë është edhe me meshkujt. Meshkujt që vuajnë nga prostata, duhet parë nëse pinë duhan, pinë alkol,
apo janë konsumator të qumshtit dhe nën produkteve të tij. E çfarë mund të themi pastaj për tumoret tek fëmijët? Për shembull, janë përhapur shumë tumoret e truri. Si ka mundësi që një fëmijë që nuk pi duhan, nuk pi alkol, zhvillon një tumor në tru? Por nëse do të hetohej, do të shihej se të gjithë fëmijët që janë prekur ose preken nga tumori në tru janë konsumator të zakonshëm dhe në sasi të bollshme të qumshtit dhe nën produkteve të tij. Por këto kërkime duhet të nisin nga organizata botërore e shëndetësisë, nga qeveritë e vendeve të ndryshme, nga dëshira e vullneti dhe kurioziteti i shumë kërkuesve dhe instituteve që merren me këto sëmundje. Però queste ricerche dovrebbero partire dall'Organizzazione Mondiale della Sanità, dovrebbero partire dai singoli governi, dalla voglia, dalla volontà e dalla curiosità di tanti ricercatori, da tanti istituti che si occupano di queste malattie. Infatti. Doktor, faleminderit shumë për këtë intervistë dhe për të gjithë opinionin tuaj. Sì, va bene, grazie a voi, grazie a lei, alla vostra. Faleminderit juve, faleminderit televizionit tuaj, faleminderit popullit shqiptar, sepse kemi pasur me të vërtetë shumë kontakte prej shekujsh, prej mijëra vitesh. Na ndan vetëm një pjesë e vogël deti, por besoj se janë shumë gjëra që na bashkojnë. Ma credo che ecco, ci siano tante cose che ci uniscono. Volevo dire questo. Do të thosha edhe këtë. Personat shqiptar që vinë në Itali duhet të bëjnë kujdes me ushqimin, sepse ashtu sikur se ndodh me të gjithë njerëzit që vinë nga vende të ndryshme të lindjes, nga Amerika apo nga Afrika, rreziku është përdorimi një sër ushqimesh që ne i përdorim prej kohësh dhe nuk janë ushqime vërtet shumë të vlefshme. Bëni kujdes sepse rrezikoni. Ndoshta vini me kushte ekonomike jo shumë të mira, por me shëndet të mirë, dhe rrezikoni të përmirësoni ndoshta kushtet ekonomike, por të humbisni shëndetin. Një këshill e mirë për të gjithë shqiptarët. Një përshëndetje të gjithëve dhe mbrëmje të këndshme. Falenderojmë doktor Mocin dhe meqense diskutuam edhe me të mbi produktet që përmbajnë pikërisht gluten edhe laktozën, si dhe dëmet që ato shkaktojnë në organizmin ton, ju ftoj tani të ndiqni një material që ka përgatitur gazetaria e Hipokratit Leda Hysa, pikërisht se si sillen klientët në një supermarket karshi këtyre produkteve. Dhe menjëherë më pas është rubrika Lifestyle Medicine nga Diola Dosti. Po flitet shumë për efektet negative që ka gluteni dhe laktoza në shëndetin e njerëzit. Tek shumë njerëz, përdorimi i këtyre produkteve ka efekte negative në organizmin e tyre. Por ajo që po vëmë re është se dita ditës po shtohen në supermarketet tona produktet alternative, pra pak të përbërës, pa glutenin dhe pa laktozën. Dhe ajo që vëmë re është që po të rriqen akoma edhe më shumë nga të rinjtë, të cilët tregohen më të vëmendshëm në përzgjedhjen e ushqimeve të tyre. Për këtë arsye, ndodhemi në rrjetin e supermarketeve Interspar për të konstatuar pikërisht këtë fakt. Si orientohet klientela shqiptare në zgjedhjen e produkteve pa gluten dhe pa laktozë? Produktet pa gluten dhe pa laktozë janë një inovacion në tregun shqiptar. Ne si rrjet e supermarketeve Interspar kemi zgjedhur linjën më të mirë të tyre. Kemi vënë re që ka një kërkesë shumë të madhe ndaj këtyre produkteve. Pjesa më e madhe janë klientela që janë në moshë të re. Ndoshta për arsye sepse ata interesohen dhe më shumë nëpërmjet internetit, eksplorojnë më shumë dhe njerëzit që kujdesen për shëndetin e tyre zgjedhin produktet pa gluten dhe pa laktozë. Në Spar mund të gjeni gjithë linjën e këtyre produkteve. Tema për ditën e sotme i dedikohet krejtësisht ushqyerjes edhe dietës në bazë të grupeve të gjakut. Ka shumë studime pro edhe kundër kësaj diete. Megjithatë, për të gjithë ata individ që ju është përshtatur dieta sipas grupeve të gjakut, unë kam ardhur këtu për të bërë disa ndarje të ushqimeve, se cilat janë ushqimet që përshtaten në bazë të grupit 0, A, AB apo grupit B, të cilat janë ushqimet të cilat juve duhet ti evitoni. Për shembull, në këndin tonë, neve kemi, nëse flasim për individet të cilët kanë grupin e gjakut 0,
janë individ të cilët duhet të konsumojnë më shumë produkte të mishit, produkte që janë shumë të pasura, ushqime shumë të pasura me proteina, siç është mishi, siç është peshku, fruta gjithashtu, por në anën tjetër duhet të reduktojnë konsumimin e dritrave. Sidomos kur flasim edhe për pjesën e thjerrzave, për lloje të ndryshme të fasuleve edhe musli. Ndërsa individet të cilët duan që të dobësohen, duhet të përfshijnë në dietën e tyre ushqimore më shumë produkte me origjinë nga dieti. Në rastin konkret kemi klorelën, kemi spirulinën, edhe vajin e ulirit extra virgin. Shohim se cilat janë ushqimet e tjera në bazë të grupit A. Kjo është paketa ushqimore për të gjithë individët që i përkasin grupit të gjakut A. Të gjithë këta individ duhet të përfshijnë në dietën e tyre ushqimore më shumë fruta, më shumë perime, më shumë dritra, por duhet të reduktojnë konsumin e mishit. Për të gjithë këta individ të cilët kanë dëshirë që do të dobësohen dhe që kanë grupin e gjakut A, duhet të fokusohen më shumë në përdorimin e produkteve të dietit, siç është për shembull spirulina, siç është klorela, të përdorin ananasin, perime të ndryshme, lloje të ndryshme të dritrave, sojën, por ajo nga të cilët këta individ duhet të heqin dorë janë pikërisht fasulet dhe thjerrzat. Tani do të përgatisim grupin e ushqimeve për të gjithë individët që kanë grup gjaku B. Personat të cilët kanë një grup gjaku B janë personat të cilët duhet të shtojnë në regjimin e tyre ushqimor mishin, produktet e qumshtit, produktet e detit, siç është peshku, siç është klorela dhe spirulina, duhet të konsumojnë më shumë dritra të plotë, sidomos dritrat integrali, ata të cilët duan që të humbasin pesh, është mirë të konsumojnë perime me ngjyrë të gjelbër, me ngjyrë jeshile, sidomos çajin e likuicias. Ndërsa ndër produktet nga të cilat ose ndër ushqimet nga të cilat duhet të heqin dorë, janë ato me përmbajtje të misrit dhe me përmbajtje të kikirikëve. Dhe për fund kemi ushqimet të cilat duhet të konsumojnë individët që kanë një grup gjaku AB. Këta individ duhet të shtojnë në regjimin e tyre ushqimor shumë fruta, shumë perime, produkte të qumshtit siç është djathi, gjiza, duhet të konsumojnë më shumë dritrat e plota, produktet e detit, mishin e peshkun, florelën, spirulinën si algat e detit për gjithë ata që duan të dobësohen, ndërsa ushqimet nga të cilat duhet të heqin dorë janë misri dhe lloje të ndryshme të fasuleve. Pjesën e dytë të emisionit, ku në fakt do të ndalemi tek një argument i njohur nga të gjithë, gurët e veshkave. Do të flasim pas pak në studion e Hipokratit me profesor Myftar Barbulushi, mjek nefrolog, pikërisht përse formohen gurët në veshka, por edhe mënyrat e trajtimit të tyre. Përpara se të nisim bisedën me të, ndjekim një material të përgatitur nga redaksia. Gurët në veshka janë masa të forta kristalinash me forma dhe përmasa të ndryshme që formohen brenda sipërfaqes së veshkave, fshikës së urinës, kanaleve ndërmjetësve të tyre dhe uretrës. Ato zakonisht janë të përbëra nga kalciumi, fosfati dhe acidi urik dhe ndryshojnë në përmasa nga 2 mm deri në 12 mm. Por si formohen ato? Gurët në veshka formohen nga kripra minerale ose nga substanca organike të pranishme në urinë, në formë të tretur, dhe dieta është një element shumë i rëndësishëm. Të dhënat e sotme të shkencës janë në harmoni të plot me faktin që 75 deri në 80% e gurëve në veshka kanë në përbërje të tyre kryesisht oksalatin e më pak fosfatin e kalciumit, dhe se oksalatet, kalciumi dhe fosfori në përbërje të ushqimeve kontribojnë në formimin e gurëve. Sipas statistikave, 5% e femrave dhe 12% e meshkujve të çdo moshe kanë pasur të paktën një krizë nga gurët në veshka apo rrugët urinare.
cilat janë shkaqet e formimit të gurve të veshkave. Shkaqet e krijimit të gurve në veshka mund të radhisim si më poshtë. Së pari, trashëgimia dhe mënyra e jetesës. Një individ me prindër që kanë vuajtur nga gurët në veshka ka 3 herë më shumë mundësi që të vuajë nga gurët në veshka në krahasim me një individ pa trashëgimi. Së dyti, dehidrimi apo tharja e organizmit. 90% e të sëmurve me gurë në veshka tregojnë se pinë më pak se 1 litër ujë në ditë. Së treti, obeziteti. Njerëzit mbi peshë kanë më shumë tendencë të formojnë gurë në krahasim me ata me peshë normale. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me rritjen e mbi peshës, obezitetit, shpeshtësia e gurëve në veshka ka rritur në mbi 18% të popullatës. Së katërti, konsumimi i tepërt i mishit. Konsumimi i tepërt i mishit dhe karbohidrateve të rafinuara mund të jetë një nga shkaktarët e formimit të gurëve në veshka. Po kështu, ushqyerja me shumë kripra dhe ushqyerja pa fibra mund të kontribuojë në formimin e gurëve. Por, cilat janë simptomat e gurëve në veshka? Ja u tregojmë tani. Pjesa më e madhe e gurëve të vegjël të veshkave kalojnë nëpërmjet uretrit në fshikës pa shkaktuar probleme. Megjithatë, nëse guri është i madh, ju do të keni dhimbje, madje shpesh dhimbje torturuese, si një thikë që ju përshkon hapësirën e fundbarkut. Simptomat të tjera të gurëve në veshka janë gjak në urinë, përzierje dhe të vjella, nevojë urgjente për të urinuar dhe urinim të ndërprerë. Por, çfarë mund të bëjmë për të mjekuar gurët në veshka gjatë 15 viteve të fundit? Mjekimi i gurëve në veshka dhe në rrugët urinare ka ndryshuar në mënyrë rrënjësore. Medikamentet e reja, si dhe përdorimi i aparatit të thyrjes së gurëve, kanë bërë që ditëve të përdorimit të thikës në mjekimin e gurëve në veshka që vi fundi. Gjithsesi, cilido qoftë përparimi i metodave të heqjes së gurëve, zbulimi i shkaqeve të formimit të gurëve dhe parandalimi i formimit të tyre është shumë i rëndësishëm. Gurët 9-7 mm kanë shumë mundësi të dalin nëpërmjet pirjes së një sasie të konsiderueshme të lëngjeve, 2.5 deri në 3 litra në 24 orë, si dhe përdorimi të barnave që zgjerojnë kanalet urinare apo ulin aciditetin e urinës. Por, ka rëndësi të veçantë për ndalimi i formimit të tyre, duke rehidruar organizmin nëpërmjet pirjes së ujit të zakonshëm dhe lëngjeve popullore. Dhe ja të kemi në studio me doktor Myftar Barbulushi, mjek nefrolog. Doktor, mirëse erdhe, kënaqësi që të kemi në studio. Madje ju falenderojmë për praninë, sepse duhet të thënë që është një sëmundje që përveç se haset shpesh, ka një përjetim të tmerrshëm, dhimbje të tmerrshme. Kështu që ka edhe interes të madh. I falet veshkës, sepse veshka është pa diskutim organi më interesant i trupit njerëzit. Smith, i famshëm Smith, thotë në 10 organet më jetike të trupit të njerëzit, më interesante është veshka që përmban në vetvete stofin e filozofisë. Stofin e filozofisë. Stofin e filozofisë. Për kufizimin shumë i bukur. Në çdo sekond, në çdo të qindës e sekondit, ajo di në të gjithë trupin ton se si është niveli i ujit i gjitha kriprave në çdo qelizë. Pra të gjithë qelizat e trupit ton, uji, shkëmbimet, kriprat, të gjitha i kanë në kontroll veshka. Në çdo sekond dhe reagon për t'i përmirësuar, për t'i korrigjuar kur ka çrregullime. Nëse është pak ngrohtë dhe ju spini pak ujë, veshka merr sinjalet nga qelizat dhe menjëherë bllokon eliminimin e ujit nëpërmjet saj dhe kundërta. Veshka është një organ i cili pak e din që hormoni që prodhon rruzet e kuqe prodhohet në veshkë dhe quhet eritropoetin. Pra, okay, sa mirë që e tham atëherë, që ta thotë. Quhet eritropoetin dhe ky hormon prodhohet në veshkë, shkon në palcën e koskave dhe prodhon rruzet e kuqe të gjakut. Ndaj pacientët që kanë probleme veshkës kanë anemi. Pak e din që vitamina D merre nga dielli sa duash, merre nga ushqimi sa duash, po nuk u aktivizuan në veshkë, s'ka asnjë funksion. Dhe njerëzit që kanë probleme me veshka, kanë probleme me vitaminën D, me kalcium, kanë mangësi të saj. Po sepse nuk aktivizohet dhe nuk funksionon vitamina D. Pak e din që të gjitha mekanizmat e tensionit të lartë, të gjitha hormonet që kushtojnë tensionin e lartë, që kushtozojnë tensionin e lartë, prodhojnë veshka. Hormonet e tensionit
të lartë, ose hormonet që mbajnë tensionin, dhe që pastaj shrëgullimi të tyre qonë në tension të lartë, është në veshkë. Kjo është arsyeja që çdo pacient që ka për herë të parë një tension, në mënyrë të detyrueshme për të gjetur shkakun, do të bëjë një vizitë te mjeku i veshkave. Dhe nëse thash 3 herë pak e din, po them as pak njerëz nuk besoi ta din që veshka e nxori njeriu nga uji. Veshka e nxori jetën nga uji e nxori në tokë. Sepse ky sistem i mbajtjes së tensionit gjakut, i mbajtjes së kriprave, i mbajtjes së ujit, kur njeriu doli nga uji dhe doli në tokë, është në veshkë. Dhe po të mos ishte ky sistem që le të themi për një kulturë përgjithshme, quhet sistemi renin-angiotensin, dhe 90% e barnave që ne marrim është pikërisht për të bllokuar këtë sistem. Nëse ju shkoni në shtëpi dhe shkoni barnat që marrin prindët tuaj për tension dhe shkoni barna që frenojnë këtë sistem që prodhohet në veshkë. Dhe është ky sistem që i bëri që të dali qenjet humane të dalin në tokë. Kështu që nga ana tjetër është një organ shumë i dërushëm. E quaj në ushtar që vetëm punon dhe nuk ankohet kurrë. Vetëm kur ka gurë në veshka, vetëm kur ka gurë në veshka, bën alarm. Por në të gjitha smundjet, nuk jep asnjë lloj alarmi. Deri në 5% funksionit të veshkave mund të jetoni pa pasur nevojë për veshkë artificiale dializ, apo pa pasur nevojë për transplant. Pra është pra rezistent. Deri në 90% hum gati 90-95% dhe mund të jetoj me ato dy veshka. Aq sa Shakespeare e quan jam i fortë si veshkët e mia. E bukur kjo. Shumë interesante është, më pas Bibla, po libri i vjetër, e ka organ emocional. Nuk ka zemër organ emocional, po ka veshkën organ emocional, që më pas u kalua dhe veshka u morë si një simbol, një organi që nuk është emocional, po që realisht kushëzon një sër emocionesh në trupin e njeriu, në librin e ri ka ndryshuar. Po sot njerëzit do ta marrin vesh që është dhe pjesa e artit. Pikërisht. Me që u futëm pak në histori, kalojm pak tek arti, sepse edhe në intervista apo shkrimet tuaja të mëparshme i keni vënë në dispozicion publikut shqiptar një letër këmbim të skulptorit të famshëm italian Michelangelo me nipin e tij. Pikërisht në atë letër këmbim ka informacione lidhur me gjenezën në gurve në veshka apo jo. Masat për parandalimin e tyre, metodat e trajtimit. Është e vërtet që edhe pse 500 vjet më përpara ky artist thekson pikërisht mjekimin tradicional të bashklidhur me këtë problem shëndetësor, sëmundje. Ka atë korespondencën e bukur me nipin e vet që e quan Leonardo, dhe her pas here thot Leone, Leonardos, ka atë letër këmbim të mrekullueshëm ku përshkruan në mënyrë spektakolare krizën e veshkave. Unë rrallë kam gjetur libra sot në nefrologjinë botërore ta përshkruan aq bukur krizën e veshkave. Ta gdhëndi aq bukur sa ky skulptor, sa ky skulptor që kishte provuar në trupin e vet. Aq e bukur është se nëse është e vërtet shpreha që çdo artist, çdo piktor, së pari piktoron veten e vet, i bie që edhe në kapelën Sistina, që është një nga kryeverat më të mëdha botërore dhe të Michelangelos, element të saj të kenë ardhur nga veshka, të cilën ai njihte shumë mirë. Për shkak të dhimbjeve që përjetonte. Për shkak të dhimbjeve që përjetonte dhe për shkak të faktit që veshkat i morën jetën. Sepse në kapelën Sistina, nëse shikoni kapelën Sistina, ka një moment që është gjeneza. Në momentin e gjenezës, dhe kush momenti kur është gishti i arkitektit të madh me njeriu për herë të parë, me Adamin, aty është si mbas filozofisë së Galenit, është momenti në gjenezë, në kapelën Sistine, është momenti kur ndahet materia nga uji, kur ndahet toka nga uji. Duke qenë se si mbas filozofisë së Galenit, veshkat ishin organe që ndanin elementin jetik, gjakun, nga uji, atë kjo e përdori këtë element në kapelën Sistina, dhe në qëse ne shikojmë bashkë, nëse ju do keni një imazh të kapelës Sistina, sa po u transmetua në fakt, ndërsa flisnit në fakt, ja dhe ke kemi dhe shikoni, po, ku do shikoni qartë, imazhin e përdorë në kapelën Sistina, shikoni, pikërisht, ja dhe ke kemi. Dhe shikoni imazhin e veshkës, prerën e veshkës. Nëse do gjeni një dalim të vogël, do t'isha kurios, do dohet më thonit. Në qëfë se kalon... Ta një që po e shonë në fakt... Në qëfë se kalon në slajsin tjetër, në slajsin tjetër... Në fotografin tjetër, po në ndimon regjia... Fotografia tjetër, nëse regjia në ndimon, kjo është pjesë kapelës Sistine,
mund të vazhdojmë më tej të shikoni, të shumë interesant, shikoni. Në të majtë, shikoni element kapelës Sistine. Në të djathë është forma e veshkës. Keni dhe një slajd tjetër, shumë më shikoni të shi. Si për është element i përdorë nga Michelangelo. Poshtë është veshka. E pabesushme. Ka shumë mundësi që pikrisht të tërë biografet e ti mendojnë se është pikrisht ky element që e ka përdorë në kapelën Sistine. Më pas, a i ka një imazh të një individi që ka një kriz të veshkave, që është sa i bukur është imazhi, dhe ky është një imazh ku shikoni e përshkruar në mënyrë të detajuar krizën e veshkave. Ju kujtoj që kriza e veshkave është dhimbja më e tmerrshme që përjeton trupi njerëzit. Jam kurioze, kur është zbuluar një gjë e tillë? Pra, që gjithë ky portretizim i Michelangelos kishte lidhje pikërisht me veshkën. Kto është një Eknajan. Është ish presidenti i shoqatës botërore të nefrologjisë, Eknajan, me origjinë nga Izraeli, jetonte në Amerikë, dhe ai diku një rreth 20-25 vjet më parë filloi të studiojë këtë von fare dhe i ka publikuar në Kidney International, në Biblën e smundjeve të veshkave, diku në 2001-2002. Doktor, është shumë interesante biseda dhe asnjëherë më përpara me një mjek nuk e kishim nisur në këtë mënyrë, me thënë drejtën, dhe jam e sigur që publiku po kënaqet me gjithë kuriozitete. Po do të futemi pak tek aspekti i dhimbjes. Më saktë tek gurët në veshka. Si formohen ato dhe çfarë përmbajtje kanë gurët në veshka? Si formohen gurët në veshka? Unë mendoj që është një dizekuilibër midis koncentrimit të kriprave të trupit dhe substancave që pengojnë precipitimin e tyre në veshkë. Pra, dy janë arsyet. Ose substancat, ose elementet, kriprat, janë me shumicë, në individ që pinë pak lëngje, në individ që konsumojnë shumë këto produkte, ose konform trashëgimisë, në individ që substancat mbrojtëse që i ka veshka, që nuk i lënë që të precipitojnë këto kriprat dhe të formojnë gurë, mungojnë. Pra, si pas statistikave, këto lloj grupesh janë njerëzit që preken më shumë nga gurët në veshka. Absolutisht, dhe ndaj të trashëgimia është shumë rëndësishme. Trashëgimia genetike. Në trashëgimi genetik, marim këtë defekt të pasjes së më pak të këtyre lëndeve mbrojtëse, atëherë ne mund të na precipitoj shumë natyrshëm një krizë veshkash e fuqishme, ose natyrshëm një gurë në veshka. Në gurë në veshka. Ju e përmëndët pak, po të themi dhe mbase du të kete të tjerë natyrish, faktorët e riskut që shtojnë predispozitën për të patur gurë në veshka. Edhe sarën si ka mbi pesha, smudjet e tjera metabolike që mund t'jenë diabeti, kolesteroli lartë, gjithmonë tek formimi gurëve. Derivojnë natyrshëm. Nëse kuptoni logikën që kemi rritje të koncentrimit të këtyre substancave, që janë kalcium, fosfor, oksalate, urate, atëherë natyrshëm do kuptoni, hollimi i tyre nëpërmjet ujit, dieta hidrike, dietë me shumë ujë. Keni disa studime që individët që pinë shumë ujë kanë shumë më pak kriza veshkash ose gurë në veshka. Sepse hollohen kriprat të cilët formojnë gurë. E dyta, një sër smundjesh, dhe këtu dohet na lojë, një sër smundjesh të kockave serioze, që çojnë në dalje të kalciumit, të fosforit nga kockat, mund të formojnë gurë në veshka. Individ që imobilohen, individ të cilët ka një fraktur, ka një qëndrim, një smundje, ka një qëndrim të gjatë në shtrat, në këta individ, dalja e kalcium nga kocka mund të pasohet nga gurë në veshka. Në është shumë rëndësishme hidrimi i trupit njeriu, sasia e lëngjeve. Se njerëzit me diabet, paktën në disa lloj diabete, shpinë goxha ujë. Po, më pas është, para se të shkojmë ke diabeti, ke sindromi metabolik. Okay. Ç'është sindromi metabolik? Sindromi i keq ushqyerjes. Është ai sindrom që paraprin diabetin, i quajtur sindromi X dhe sot quhet paradiabet. Ky është sindrom i keq ushqyerjes i cili filloi në Amerikë. Sot rreth 55-60% të amerikanëve vuajnë nga mbi pesha, nga sindromi metabolik, pra nga çrregullimet metabolike. Është shumë interesante se filloi në Amerikë, zbriti në Europë dhe ka shkollën Azi. Dhe unë kam qenë në një konferencë të smundjeve të veshkave dhe të diabetit dhe pasojave të diabetit, e më kujtohet presidenti i shoqatës japoneze të nefrologjisë të diabetit, i thot presidentit të shoqatës amerikane të diabetit. Vërtet ne
ju morëm disa jetë njerëzish në përmjet Pearl Harbor-t që bombarduat, po ju na morët 1000 fishin më tepër në përmjet McDonald's-it që na e solët këtu. Sepse na rritët, ndi peshen, keq ushqyrjen dhe na quat që të kemi diabet. Individët që kanë sindrom metabolik, që kanë bipesh, kanë të rritur dhe acidin urik. Acidi urik është një krip shumë rëndësishme për trupin e njeriut, që është ndërkohë dhe një spion shumë rëndësishëm i gjendjes së metabolizmit. Dhe ky acid urik formon 20% gurve. 20% gurve. 20% gurve. E kuptoj. Shumë interesante është acidi urik me shoqërinë moderne. Sheku i mëparë, miliona vite më parë, acidi urik nuk kishte në pararsit tan. Sepse në pararsit tan ishte një substancë që quheshte urikaz, që e zhdukte acidin urik. Dhe acidi urik nuk i duheshe pararësve tanë, se pararësit tanë jetë bënin jetë mirë, bënin jetë në natyrë, bënin jetë s'kishin mbipesh, s'kishin sindrom metabolik. S'kishin as hamburger. Acidi urik kishte funksionin që të mbante kripën, ata hanin gjërat freskta dhe kishin kripë. Acidi urik kishte kafetin që të mbaj rezervën dhjamore në trupin e njerëzit. Në atë kohë ata s'kishin nevojë, sepse kishin ushqim. Por në kohën e Miocenës, bien dy meteorë të jashtëzakonshëm, të fuqishëm, me nuk e di se sa milion Hiroshima potencial, të cilët dihen që ndryshuan klimën dhe sollën periudhën e akullit. Në momentin e periudhës së akullit, ku pak a shumë kontinentet u bashkuan, kemi një lëvizje masi u zhduk pjesa e pararësve tanë, e majmunëve që ishin atje, erdhën nga Afrika, nga Amerika e Veriut, dhe vinë në Europë. Ardhja e tyre në Europë, në një klim të egër, të akullt, bëri të domosdoshme, që të ndryshojnë profilin gjenetik, që të kenë acid urik sa më shumë. U përshtat fiziku njëri. U përshtat fiziku. Dhe kjo bëri që ata të prodhojnë sasia të mëdha të acid urik, sepse s'kishin krip, sepse ishte akull, s'kishin ushqime të freskëta që janë deri në atë kohë. Sepse duke mos pas ushqime, donë të kishin një shtres dhjami në bark dhe acid urik urit shumë. Dhe ky ishte një element shumë i rëndësishëm për shtatës i mrekullueshëm për të mbijetuar njërin atë kohë. Ç'ndodhi? Këto 50 vitet e fundit, ne filluam të hamë, jo normalisht, po të egzagjerojmë. Dhe acidi urik i rritur, unë kam disa foto, shikoni këtu, pararësit ta në atë ko, po më pas, nëse vazhdojnë, janë disa foto shumë të bukra, kur ne do të shohim acidin urik paralel me peshen e njeriut. Dhe shikoni që një individ, që është individi majtas, e ka 1.2 acidin urik në gjak, a tjetër e ka 11.3 më shumë. Dhe në maskislajqit, është një maskisaj fotos, keni një foto tjetër të bukur, kur keni një individ me ekstra larë shpesht, dhe shkoni që acidi urik i ti është shumë i lartë, që ka të regon pasojat e periudhës së mbi ushqyres që ne përkallojmë. Ajo që është interesante, dhe që është qetësuese në një të nënko, është që acidi urik shkon paralel me tensionin e lartë. Njerëzit që kanë tension të lartë, kanë acid urik në 80% të lartë. Njerëzit që kanë acid urik të lartë, kanë smundje kardiovaskulare disa herë më shumë se ata që nuk kanë të lartë. Ata që kanë acid urik, kanë 95% shansë që të kenë diabet, dhe unë do doja të dalë mas këti perifrazimi ka gjatë, të këpytja ju dhe shumë interesante, diabeti dhe gurët në veshka. Kështu që ata kanë diabet shumë, ata kanë smundje veshka shumë, ata kanë gurë në veshka shumë. Ndaj, një nga elementët të rëndësishëm në filozofin tonë, është mjekimi i acidit urik, i cili kur precipiton në kyqe, je podagër ose gutë quen, dhimet të mershme të kyqeve, i cili kur rritet në gjak, je për të smundje që unë thash, dhe i cili kur rritet në veshka, je bërë në veshka. Atër me sa kuptoj, për të mritur edhe të këpytje radhës, që nga jetike matja, le të themi, e regull të nivellit acidit urik, por edhe kontroli podagrës. Absolutisht dhe kontroli podagrës. Është i jashtë zakonshëm, sepse shkon paralel dhe me gurë në veshka. E këtu kujtoj që kur keni një gurë në veshka, një kriz në veshka, apelim, mesajim, mos e mërë në thjeshtë, se në basti mund të fshiet një smundje kockave, mund të fshiet një predispozit për diabet. Dhe na e tregon kontroli? Dhe kontroli e tregon. Mund të shihet një predispozit për tension të lartë apo për smundje zemrash.
Kur themi kontrolli i rregullt, qoftë i acidit urik por edhe i podagrës, sa herë mund të jetë ky kontroll i rregullt? Ai është një kontroll i cili bëhet mas moshës 40 vjeç, përgjithsisht mas moshës 40 vjeç dhe bëhet hershëm në subjektet që kanë të dhëna familjare për gurën veshkë. Pra gjithmonë nëse ke trashëgimi. Nëse ke trashëgimi. Mund të bëhet edhe para 40-tave, besoj. Pa diskutim para. Për rastin konkret, me që kam patur një dhimbje para disa javësh, duhet vita bëj një kontroll. Ju do bëni një ekografi, sepse ju keni pasur një me çm that për para misioni. Një krizë të fortë, një krizë të fortë që është tipike për krizat e veshkave, që është një krizë shumë e fuqishme, shumë e fuqishme. Pra nuk duhet në asnjë mënyrë anashkaluar. Absolutisht nuk duhet ta kanë anashkaluar, se mbas asaj krize mund të jetë një sëmundje për të cilën do të ishte mirë të kapësh sa më shpejt. Duket si pyetje retorike kjo që do ju bëj, aq më tepër që e theksuam disa herë, e theksuat disa herë keq ushqyerjen edhe rolin e saj në të gjitha llojet e sëmundjeve, besoj, jo vetëm te kjo. Po si mund ta parandalojmë formimin e gurve në veshka? Domethën dhe pikërisht këtu sa rëndsi ka ushqimi i dur, ushqyerja e dur. Perfekt. E para që do ishte është në Amerikë studimi i fundit është parë që çdo 5 kg rritje peshe 10% rritet tendenca për të pasur gurë. Probabiliteti për të patur gurë në veshka. Çka do thotë? Një peshë e mirë trupore, kontrolli i peshës trupore ul probabilitetin për të pasur gurë në veshka. Okay. E dyta, një dietë me 2 litra, 2 litra e gjys, është diskutuar shumë dieta dhe hidrike, dieta e ujit dhe ka pas goxha abuzime. Ka studime që thonë sa më shumë ujë, aq më mirë është. Ka studime që thonë që uji me tepric ndikon negativisht, ka studime që thonë, ose ka pasur tentativa, për cilë unë nuk jam dakord, që fotomodelet pinin 7-9 litra uji për të ruajtur peshën trupore, për të ruajtur peshën trupore, por natyrisht 1 litra e gjys deri në 2 litra e gjys është një koeficient i pirjes së ujit, mesatare art, mesatare gati art. Them një gjys, 2 gjys, në nëse ju më thoni që diferenca është shumë e madhe, sepse në ver 2 gjys është domosdoshme, sepse ne djersisim në varsit të stinëve. Është kjo arsyeja që subjektet që punonin vite për pare që më kujtohet në fabrikat e gjamit, e qelqit, në fabrikat e qelqit, kishin diku 70-80% kishin gurë në veshka, sepse nuk pinin uj. Është kjo arsyeja që Amerikanët kanë bërë disa studime, se kanë parë që ushtarët në Irak, ushtarët Amerikanë në Irak, 70% të tyre bënin krizë veshkash. Temperatura e lartë, veshjet e jashtëzakonshme. Nuk pinin ujë se s'donin shkonin banjë gjatë operacioneve. Dhe kjo bëri që ata të kishin element jashtëzakonshëm të krizave të veshkave. Dhe është bërë një studim gjithë i madh në këtë raport. Ndaj insistoj që sasia e lëngjeve është element shumë i rëndësishëm se siç tham, hollon sasinë e kriprave. Dhe dieta me një sër ushqimesh, të cilët paksojnë këto kripra, është e domosdoshme. Kujdes, mos paksoni kalcium. Mund të themi disa ushqime që i paksojnë këto kripra? Proteinat të egzageruara rrisin nivelin e kriprave në gjak. Së dyti, qirat e thata, arat, bajamet, bishtajat, të gjitha këto kanë oksalate me shumic. Çka do thotë? Mos abuzimi me të është pozitiv. Pra edhe familja bishtajoreve është e mirë. Kanë në sasit madhe, çaj, ka oksalate me shumic. Oksalate bashkojnë me kalcium. Çdo lloj çaji apo përgjithësisht çajrat kanë edhe çaj malit që kemi ne. Kanë. Okay. Dhe është një shembull në literaturë ku një individ me probleme mendore kishte arritur të pinte rreth substanca nga këto çajet e ftohta në një sasi shumë të madhe dhe ai pati një blok të veshkave sepse veshkat ju mbushën me oksalate dhe brenda pak javësh ai humbi jetën pikërisht nga le të themi nga pirja e egzageruar e këtyre përmbajtjes oksalateve. Çka duhet të them që çdo gjë është ajo filozofia që kemi thënë çdo gjë me mas. Pra, elementi tjetër i rëndësishëm është kripa. Kalciumi dhe kripa shkëmbehen bashkë në veshkë. Çka do të thotë? Sa më shumë krip, aq më shumë kalcium do humbasim dhe aq më shumë do kemi mundësi të formojmë gurë në veshka dhe aq më shumë organizmi do t'i marrë kalciumin kockave dhe do t'ja nxjerrë jashtë, dhe aq më shumë gratë në menopauzë do kenë probleme të osteoporosis. Pra, dieta me shumë lëngje, kufizimi i ushqimeve që thamë më sipër, paksimi i proteinave, natyrisht jo duke hequr, dhe e fundit ishte paksimi i kripës në dietë, janë element të rëndësishëm në prevenimin e gurëve në veshka.
me shqipi këtu, e fundit, pikërisht, trajtimi, por edhe parandalimi. Pra, si mund t'i trajtojmë, por mbase edhe t'i parandalojmë me anë të barnave, gurët në veshka? Shiko, trajtimi i gurëve në veshkave është, ka pushtime se është sekundar. I takon urologut. Pra, një gurë deri në 5 mm, mund të trajtoj nefrologu, mjeku i familjes, mund të trajtoj deri në 5 mm. Sepse kanalet urinare janë diku 6-8 mm. Një femër e shkurtër ka një kanal urinar 6 mm, një mashkull i gjatë ka 8 mm. Pra, një gurë nën 5 mm del me medikamente ose pa medikamente pa shumë probleme. Një gurë mbi 5 mm mirë është të shkohet ke specialisti, nefrologu apo urologu për të parë mundësinë e eliminimit me barna ose me rreze, me operacion etj etj, që janë teknika të cilat nuk besoj se kanë vlerë në këtë emisionin ton. Në emisionin ton ka pjesë më rëndësishme, parandalimi i formimit të gurëve. Dhe ne e prekëm pak, që të parandalosh gurët, të marrësh një dietë me shumë lëngje, me shumë ujë, mundësisht një ose dy limona ndikojnë shumë pozitivisht, sepse limoni ka citrate janë substanca që unë i thash që parandalojnë precipitimin e kriprave. Pra në përmjet dietës, ne korrigjojmë sasin e kriprave, në përmjet ujt, ne hollojmë sasin e kriprave, në përmjet limonit, ne japim veshkës substanca mbrojtse që pengojnë precipitimin, dhe në përmjet medikamenteve, me kalium dhe me magnezium, ne pengojmë precipitimin. Këto limonat i shtrydhim apo i ham? Nëse marim 1-2 litra ujë dhe i shtrydhim një ose dy limonat dhe t'ishtë ideale, dhe pijet këj ujë gjatë ditës, ka efekt shumë të mirë në parandalimin e gurve në veshka. Dhe jo vetëm, edhe përgjurat të tjera. Edhe, pastaj, nuk po flasim për efektet të tjera të limonit, antioksidantit. Po përse i përket medikamenteve? Barnave? Po besoj që janë të rëndësishëm në moment të saktuar. Nuk besoj se vlera është të populata, sepse naturisht të japi vetëm mjeku ato, janë substanca diuretike shkarkus të cilët eliminojnë kripën dhe mbajnë kalcium. Së dyti janë një sërbar në shqiu në acid urik, sepse duhet mjekur acid urik, si shne e thamë që është një element shumë i rëndësishëm, sepse në fundit, nëse këthemi mbrapa, me podagër ishte Leonardo, me acid urik të lartë ishte, me acidin urik formoj gurë në veshka, dhe gurë në veshka bënë përstaj që të prishen veshka dhe ti, si që ndodhë në gati 20% të populatës Shqipëri, kanë shkuar në dializ, kanë bërë transplant, pikrisht, sepse kanë pasur gurë në veshka, nuk janë trajtuar dhe kanë përfunduar me prishet funksionit veshkave. Pra, një përqindje e madhe në Shqipëri që sot kanë humbur veshkat, i kanë humbur nga një gjë fare e vogël në duke e parandalueshme gurët në veshka, për që i për nuk u trajtuan, qojnë në humbje të funksionit të veshkave dhe për shëqërin në humbje të shumë parave, në humbje të miliona, sepse jo vetëm të trajtosh gurin është kostos, po më pas të japësh individit të fusës në veshkë artificiale ose në transplant, që është hemodializa veshkë artificiale, janë kostot tjera të shëqëris. Ndaj prevenimi është shumë rëndësishëm. Pikrisht, fokusohemi tek parandalimi, atë hertimit kujdesshëm tek kjo fazë. Të parandalosh më mirë se sa të kurosh. Shpirëzvi hershme. Falim derit shumë, ishte shumë kënajsi e gjithë biseda me ju. Nuk e më rova. Dakor. Nuk e më rova. Do doja ta më roja me Michelangelo-n e sportit, e Maradona. Maradona, në 2012, bërë një kriz veshkash të fuqishme, dhe acidi urik ishte 9.6. Gurët ishin gurë të uratëve të acid urik. Ishte kjo arsyeja që më pas e trajtuan, e mjekuan me medikamente që ullë acid urik, ju qetësuan kyçet se kishte dhimbjet kyçeve nga podagra, dhe më pas ju fillua një dietë shumë interesante me përmbajtje të esencës limonit etj etj, dhe aktualisht me një medikament që e merr rregullisht një medikament që e pi prej disa vitesh, medikamenti i cili për fat aktualisht është në Shqipëri. Është në Shqipëri, i cili është medikament me filozofin që ne thamë, sepse një pjesë e individve mund t'i bëjnë të që ne thamë, një pjesë tjetër s'ka mund si t'i bëjnë. Kam shumë individ që më thonë, unë shkojnë në punë në shtatë, nuk kam kushte e mësuse, që të shkojnë dhe mbaj dhe nuk e pi do të 2 litra ujë me limon. Atëherë, ke një alternativë medikamentoze, që është, janë produkte alimentare, ushqyese, po që kanë të gjithë këto elementet e precipitimit, i kanë brënda kësaj. Dhe kjo është shumë rëndësishme. Mesaj është këtë me medikamenti që përdore dhe Maradona? Që përdore në një kote gjatë. Dhe
të jetë pa kripë në fund fare që më pëlqen. Patjetër, patjetër. Astronautët kanë gjetur përbashkët me Michelangelo. Gurët në veshkë. Bashkë me Maradonën, madje. Edhe me Maradonën. Për astronautët vuan shumë nga gurët në veshkat, se është mungesa e gravitetit. Ah, okay. Momentin kur s'ke gravitet dhe muskuli s'punon, kalçmi del nga kocka. Si e bëjnë? Dhe kjo është arsyeja që ti nuk mund të shkosh në hapësirë nëse ke pasur qofë një të dhënë familjare për gurën në veshka. Ti nuk mund të shkosh në hapësirë pa kontrolluar me kujdes nëse ke apo s'ke qofë dhe kristale me shumicë në veshka. Dhe që shumë interesant është një robot, është një makinë robot që e ka prodhuar NASA me NASA së bashku me Opel General Motors, me General Motors, dhe ky robot, që është robot, ka siglën e Kapelës Sikstine, pikërisht për të bërë një lidhje midis riskut që ata kanë nga gurët në veshkat dhe historisë së famshme të Michelangelos. Sepse historia përsëritet. Tash i mbaroj me vërtet. Faleminderit shumë. Ishte vërtet kënaqësi, sinqerisht. U kënaqëm edhe me të gjitha kuriozitetet që na dhatë, që besoj theksojnë edhe më shumë dhe japin publikut sinjalin që veshka është shumë e rëndësishme. Është shumë e rëndësishme dhe ne, unë duke qenë shefi i nefrologjisë, dializës, transplantit dhe në rolin e presidentit shoqatës shqiptare të nefrologjisë, bashkë me stafin tim, ne kemi bërë një punë të jashtëzakonshme, edukative, jo thjesht me mjekët e familjes. Nëse kemi disa tema, por kemi bërë me farmacistët një punë të madhe edukative, sepse mendojmë që me një punë të gjërë, të thjesht, pa shumë kosto, ne mund të ulim numrin e smurëve që kanë probleme serioze të veshkave. E falenderojmë shumë doktor Barbullushin, kemi mbritur në fakt në fund të emisionit, me njerë më pas do tjetë pikërsht mesajji promocional për këtë medikament që përdor ka edhe Maradona dhe tashmësh dhe në farmacite vëndit tonë. Ju falenderojmë që na keni ndjekur, mos haroni, na shkruani për çdo pyetje, shqetësim që mund të keni në rrjetet tona sociale në Facebook, në YouTube, natyrisht edhe në faqen tonë në Instagram. Kalofshi bukur. Nëse keni probleme me gurët në veshka, zgjidhja tashmë nuk është kirurgjia. Sterolit është një formulë inovative që ndihmon në shpërndarjen dhe parandalimin e gurëve në veshka. Ky produkt natyral, i cili është plotësisht i padëmshëm dhe pa efekte anësore, ndihmon në procesin natyror të tretjes së solideve dhe traktit urinar. Ndihmon për të ruajtur procesin fiziologjik natyral të veshkave dhe sistemit urinar. Përbërësit e Sterolit kontribuojnë për mirësimin e funksionit të veshkave. Procesi natyror të tretjes së solideve kanë një tretshmëri normale të kriprave të kalciumit, kryen funksionin normal të veshkave dhe kombinohet me të gjitha ilaçet urologjike të njohura.